Ria dhe presin, ria dhe presin. Zotin Albin Kurti që ta propozojë kandidaten apo kandidatin për kryetare apo kryetar të Kuvendit të Republikës së Kosovës. Ju njoftoj se kryetari i Kuvendit. Marrëveshje politike nuk kemi ende. Prandaj, që t'i evitojmë zgjedhjet e reja, ju lus për kohë shtesë. I lus kryetarët e të gjitha partive të shtojnë përpjekjet për marrëveshje politike. Këtë e kërkon kushtetutshmëria dhe presin Ndërpritet seanca. Ndërpritet seanca. Shërbimi i sigurimit le të ndërhyjë, ju lutem! Ju lutem, shërbimi i sigurimit!